Përshëndetje të dashur miq. Është fjala për llojin Flux subulata, i cili ekziston në ngjyra të ndryshme, në forma të ndryshme të lules, domethënë ka varietete të shumta të saj, të cilat vijnë në forma të ndryshme të lules dhe ngjyra të ndryshme. Prej varieteteve të cilat i kemi këtu në lulishtën Buçaj, janë ky varieteti këtu me ngjyrë pembe, si dhe ky lloj varietetit me ngjyrë të kaltërt apo pak në të vjollce, që ka një formë pak më të vogël dhe pak më ndryshe se ngjyra pembe. Edhe këtë lloj do ta mbjellim në një vazo të gjerë, sepse ky ka tendencë që të zgjerohet shumë anash, diku deri në 50 cm, prandaj edhe do ta mbjellim në këtë vazo të gjerë, të cilën mund ta vendosni kudo në përkupshte. Fillimisht e shtojmë një sasi të substratit, i cili është i përshtatshëm për mbjelljen e luleve. E marrim floksin dhe largojmë nga vazoja aktuale në të cilën gjindet. Ka krijuar domethënë rrënjëzim shumë të dendur, prandaj edhe është pak e vështirë larguhet nga vazoja, shikoni. Domethënë kjo ka pasur nevojë që të mbillet në një vazo më të madhe. E shtojmë. E shtypim pak në mënyrë. Kur të kuptojmë, do më thënë strukturën se si dojmë të avendusim, pas taj vazhdojmë me shtimin e substratit në të. Shtojmë substratin në të gjitha anët. Kjo është një bim shumë vjeçare, shumë e qëndrueshme për kushtet e ambienteve tona. Nuk ka nevoj për shumë për kujdesje, vetëm duhet bët ujitja sa harë që i thot pjesa e dhejot, si për me dhejot. Si që thash edhe më parë, kjo zgjerohet shumë anash, diku deri në 50 cm, por në gjatësi shkon deri në 10-15 cm. E kemi përfunduar tashmë mbjelljen. Ky është pra lloji Flux subulata, një lloj mjaft i bukur, një lloj që mund ta gjeni këtu në lulishtën Buçaj, kryesisht gjatë pranverës, kur edhe fillon lulëzimin dhe vazhdon atë në tërstinën e verës. Kaq kishim për këtë javë, shpresoj t'ju ketë pëlqyer dhe ju ftojmë që të na ndiqni prapë javën tjetër, ku do të jeni sërish me mua Lorentinën, Minbeqi.